Gjendja e përgjithshme sociale e pensioneve në Kosovë paraqet një problem serioz. E në lidhje me këtë çështje, drejtori i Departamentit të Pensioneve, Izet Shala, në një prononcim për Kosova Post, ka folur më gjerësisht, duke theksuar se papunësia dhe varfëria është e madhe në vendin tonë. Atëherë, në shpas, është liqë për reformën pensionali, ku më ndëni që të shkojnë në kuvend për shqyrtim dhe vëtëm? Ministria Punës dhe Miqenje Sociale, Departamenti Pensionave, në muaj korrekt, e ka pregadit draftin final për plotësim ndryshimin e ligjit për skemat pensionale të financuara nga shteti. Ky koncept dokument i është për cilë qeverisë dhe kuvend të miratim. Ne, me anën e këtij koncept dokumenti, mendojmë të rregullojmë disa çështje, me disa probleme me të cilët ne si departament dhe si ministri kemi hasur deri më tani. Spori, mendojmë njëja stajin për të gjithë punëtorët të cilët janë larguar me dhunë nga puna vitin 1999. Mandej rregullimi i pensioneve dy fishta, çështja pranimit të diplomave, deri me 1 janar vitit 1999, dhe gjithashtu kemi shqyrtuar mundësin që çështjen e lajmimit pensionesëve me qëllim që t'ju lehtësohet aty në të marë parasysh vërtësi që kanë me mosh si dhe me probleme shëndetësore, lajmimit bëhet vetëm një herë brenda viti. Në pensionit kontribut paguese jetë të ndarën në 4 kategori. Pensionet me përgatitje shkollore, shkollat fillore, të cilët realizojnë shumë mujore 182 euro, dhe numri i shfrytëzuesve në këtë kategori është dikon rreth 18.700 shfrytëzues, ose shprehun përqindje 37% e numrit përgjithshme të përfituesit në skemën e pensionit kontribut paguese janë në kategorinë e parë. Kategoria e dytë, pensionistët me përgatitje shkollore të mesme realizojnë shumë mujore prej 198 euro. Numri përgjithshëm i shfrytëzues në këtë kategori është rreth 20.000 shfrytëzues, ose shprehun përqindje 40% nga numri përgjithshëm i kësaj kategorie të shfrytëzuesve. Në kategorinë e tretë bëjnë pjesë pensionistët me përgatitje shkollore të lartë, realizojnë shumë mujore prej 214 euro, janë dikon rreth 5.400 shfrytëzues, ose shprehun përqindje 11% nga numri përgjithshëm i shfrytëzuesve të kësaj kategorie. Dhe kategoria e katërt janë pensionistët me përgatitje superiore, pra fakulteti, doktoratura dhe titull të tjerë, realizojnë shumë mujore prej 265 euro, janë dikon rrëth 5.700 shfrytëzues, ose shprehun përqindje, pra janë dikon rrëth 12% numrit përgjithshëm. Pra, pensioni më i vogël në këtë skemë të pensioneve është 182 euro me arsim fillor, edhe ai më i larti 265 euro me fakultet ose përgatitje superiore. Qeveria e Kosovës në muajin shkurt të vitit 2019, e skema e pensioneve kontribut pagues ka rrit buxhetin për 20%, që do të thotë se është kriju mundësia që ne në këtë skemë të pensioneve të rritëm pensionet për 20% në aktiviti. Po e në rritë të gjitha kategoritë që i përmendëm edhe më herët, edhe tani shumë e mujore që e marrën pas kësaj rritje, është kategoria po 182 euro e dyta, 198 euro kategoria 3, 214 euro dhe ajo kategoria 4, 265 euro. Gjithashtu, me këtë vendim është bërë dhe rritja e buxhetit për 15% tek pensionet bazike, gjë që ka kriju mundësi më njëherë që edhe pensionet bazike në këtë vit rritën për 15%,
nga shuma më pashme bi 75 euro, tani pensionistët në skemën e pensionit bazike moshës realizojnë një shumë prej 9 euro. Shala ka folur edhe për ndihmën e shtetit ndaj pensionistëve në gjendjen pandemike, ndërsa ka dhënë edhe detaje për ndarjet nga pakoja emergjente. Lidhur me zbatimin e masave pakos emergjente fiskale, për periudhën prill-qershor, Qeveria Republikës Kosovës pas konfirmimit të COVID-19, ka ndërmarë masa adekuate dhe për të gjithë ata pensionistë, të cilët kanë realizuar shumë mëjore në 100 euro, ju ka ofruar shtesë mbrojse prej 30 euros për periudhën prill, maj dhe qershor. Mesatarisht numri i përfituesve është dikon rreth 162.000 përfitues skemës pensioneve bazike, pensionit e personal me arsit kompizuar, pensionit familjar dhe pensionit invalidor punës. Shumë e mjetet të angazhuara për këtë pjesë shtesë është dikon rrëth 15 milion e qisë.